Për herë të parë, avokati i deputetit Partisë Socialiste Armando Prenga i jep të detajuar versionin e tij të ngjarjes së ndodhur në 4 dhe 5 shtator në Laç, në të cilën mbetën të plagosur 7 persona. I ftuar në emisionin Debati në Channel One të gazetarit Roland Çafoku, baftjarusi dhe detaje që bie ndesh me versionin e prokurorisë dhe policisë, dhe duket se vetëm gjykata do të çmojë me prova dhe kundërprova se cila është e vërteta. Deputeti Armando Prenga ka parë ndeshjen atë natë të kombëtarës tonë me Danimarkën, kur ka qenë rreth orës 9 pa një qelek, deri sa ka marrë ndeshja rreth orës 23, në një lokal në përsi, pra të superstradës, në pa aty ku ndahet rruga e Patokut. Mbasi ka ngrënë, ka darkuar me to dhe ka pa ndeshjen, ka marrë ca ushqime, këto ja kanë quar rojës lagunës, që është poshtë në Patok. Duke shkuar aty tek roja, ka pa një dy kalamaj, qonat që nuk i ka njohur fare. Duke thënë, qa doni këtu, se kjo është provë private. Ka gjë, ka thënë. I konceptuar si emision vetëm me juriste dhe ekspertët çështjeve të sigurisë. Tëftuarit debatuan lidhur me faktin nëse duhej apo jo ndaluar deputeti socialist dhe nëse ai duhet të vijej në akuzë. Qa mund të shkosh pas e ke qytetari thjesht, ku ky shtet vepron kështu? Ai deputeti është një lloj si unë dhe si ai qytetari. Zotri koleg, ai deputeti ka vetëm një situatë. Kurse? I ka dal dikush për t'i marrë jetën para, ka qelluar një herë. Nuk ka marrë policinë në telefon. Por përse situata me një deputet arriti deri këtu? Eksperti i çështjeve të sigurisë Hajro Limaj jep disa argumenta. Politikanët patikisht pjesa kryesore të tyre kryen ndarjen e tyre të jashtëligjshme dhe duhet normale. Dhe janë mësuar që bëjnë veprimtarje të kundërligjshme në raport me qytetarët, në raport me tenderat, në raport me punësimet dhe fara dhe duke mos dënuar asnjë nga këta gjithë 25 vjet, na duket një habi e madhe neve se u arrestua tani një deputet hyri në një konflikt që përfundon në krim.